Forschen denke Tonnen, ihr Sarat, nenn ihr wieder Jom, Kume Hanse. Ja, du willst Sniperat, wüsse Ranesa. Wüsse Sniperat, wüsse. Bitte muss er weg, Tavia. Vrapuosit. Ich dachte, ich bin ja schon mal. Ne, ein Theater. Ein Theater, wo kann ich das? Ein Drohne Timmy. Ja. Dann schon so, so. Alles gut. Ah. Aber muss man eigentlich mit dem Druck hergehen, oder? Nein. Wann ist man da? Gut, ich hab keine Ahnung, so. Ich hab keine Ahnung, so. Wie ist es, ja? Oho! Prima schwierig, ja, wie ist es gerade? Game time, 4 Minuten, ich komm. 4 Minuten, ich komm. Gut. 4 Minuten, ich komm. A terminuta è il secondo poco. E a posto in jet. Ci stanno in jet. Tutti a tranne. Le mo svai gore. Oh. Oh, c'è il sei io a te. Sei io a te. Se due. A su il punto io? Qui è tasso. Oh, oh. Skoro jsi tu džep, džep, tak že jsem od tě džep, jak to bude? Mabre, mabre. Nem to tam, nem to tam. Ale. Vyš mi to dal týmu. Čau, co pan? Je čekaj tu kostry mi kalu, bo masu gor. Tak šlo pjo. Bude. O! O, kusila! Усирата ми не вади. Бетранем. Хай. Но забунув, чи шо бетранізі? Чекай, тупор, ти баш зотер! Чекай, ти бомба бомба! Чи ж поки не сиди люди? Та нормально це не за рапорту, за те, що не за рапорту. А що ти? Учкай, що? Коста й пиві. Оу! Ей! Оган! Лепсуй, лепсуй! А я попадаю. Лепсуй, лепсуй, ты принимай! Оган, за! Ты не тронет его. Все ты прокицай. Все мы не прокицай, будем тупой горами ты. Мы там не те. О, по, филим! Lekarz, detraniam, detraniam! Udrygadry za uchwa! Uchwa, cia, chyba, cia! Czaki łup dasz ty, kuki łup! Kuku kiesz tu łup! Mama! Mama, zżuj! Kuki łup dasz! To ty! Dasz! Mama! Hamza! Pęc! A my rzeczy masz! Pręc, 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 pręc! Kartony we śnie, kartony, kurczycie się! Zona. Svěno. Hej, nem tkaňaj! Pohaň! Jas! Nem tkaňaj, hajni! Já mám to vsi. Můžu jednou. Žeš, a veš dě, a? Ne, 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 ne,
Vreći qa ku me t'bo? Vreći qa ku me t'bo? Ku e? Ej, s'ka. Sa i da. Ku? Ne ujdem. S'ka pa me i? No, dio ne s'ka me. O! Zdebno. Deka. Kaljoš su... Mo! Mo? Ede to, ne! Kaljoši me! Van, kaljoši me! Netjo! Ja čovjek kut po boj! Netjo! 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 Ja po rupati ne! Pa ide će... Čo ide Johnny paša. Aha. Hypa. Hai, de, hai. Ma, hai. Bolu, tofi. Ku. Reče to. Reče to, bolu. To ne kci. A ti se ga ljube. Ono već nije ne mora pijati. Ej, hipa, ej! Ja. Ej, hipa, ma! Hipa! Ale. Na trenutni svi. Pa sam čuj? Probao sam ti po. Aha, pod šinajkiju. A me čutaš? O, ej! Zbuhi me kalju. Mom fun! Mom fun! Ha ha! Čar nub je! Vrem ti mu me arde te te front, kaldoj. Ej! Šta je, ej? Sve šaruj. Sve šta me povoni ti. Bra. Lemnuj! Kisit kondon! Ure ty kondon me bunen bra, e handa ja! E handa ja okin! E handa ja okin! Ej! Lemnuj! Detanjom! Arta detanjom! Sje se ne! Sje, ka se ne! Možda po mojim čuj! Hamza! Hamza! O Hamza! Možda po mojim čuj! Možda po mojim čuj! O mja presjan! Oskeš! Ove! Ajde, čekam, on sanic! Sanica slipi lupa, bje! Oh, wow! Oh! Pa evo, skomo među te detanju! Hamza, detanju, detanju! Detanju! Oskapo među, bje, sve se kare! A potem ima ti se budu me... Potem ima ti se budu me kalju, ha? NOOOOO! Jo, normalno se ne zezmoj tebe, bro! Far, nubje! Osrbujno! Sarem kop, ljubi te i škula! Osrbujno, bro! Veš mi jaranom kop, ljubi škula! Ne se...
Shumë është. Hec. Oh! Oh, beti! Jezë, jo, ti e zdo të tebe shku! A? Zdo të tebe shku! U shpatat, ti si po shku? Ti e si më shep ish. Ti ja, hec. A, jem dhe dojta! A, 3 minuta i kili! Oh! Jem dhe dojnë, hajnë! Ty të dhe që! Qa të po atë me shikë dhe me të fitu? Dhe i soluja, dhe i pes? A, dy runde i kili. A, dy runde. Ti kom u kli për capet. A, si sta shkëllu me fitu, se ti i... Ja, ja. Ja, ja, ani. Qa shë shë? A ty sa ke atë mërte, a? Rako? Sa ke gjo, kuuu! Ja, e, o vilje qërë. E, hajni! O vilje qërë! Ti e hajnë! Ja, qërë, qërë është një, ta bojnë me shme shme shme. O, bojnë me jetëm kohen jam. Qërë, uj, ej, uj! Arë, uj! Uj, uj! Uj, uj! Farnubi e, kukuzat, unë e ure që agarulta. A pa shumë ka duke qërë që e ka dëmë, po hajtë, hajtë, hajtë. Gjuri. Aaaa, shkërë zonë! Zonë, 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 Mëtë zë dojë. Mësë më sëtë ti më. Hajë. O! Pësë ajo më të dzujë. Jo, po. Më bashkë më interesant që që se ardo me buë. Që pishë dujë ta që këmë janë isë me dzujë. Ta, hajë. O, a se ti ka dhe në akra të me dzujë. O, së i shvejtë! Së në me të lafë. Njëm, njëm ti më opet. Jam njëm ti më përpër. Ta, për mëna se kime pëshua. Qem pështu. Oho, të të pëshua. Oho. E, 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 që shruga ty? Jes. A për mëna se kime kryja. Mo. A në kom shil. E, ty, ty se për, e. E, e. Ti se kërë, ej! O, hej! Se më apërë! Ti se kërë, ej! Ti se kërë, ej! E, ti se kërë, ej! Pa, dy! Ti se i përë! Da, si kom, jo dy! E pëse e kësi hire? Ku je tash, ku je? Faj, dhe Gjani... Ku je? Ta ty posht, bërë! Ku posht? Ta ty posht! E, një se përë, për mësë pak si i dhe qëmë, bërë! Qërë një shanë? Qërë, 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 Një, sotë sotë kom një, po pa e sepe dhe që i fillimi t'i ki. A më një dhe njëtë mërë. Ajë, sotë të kryme, sotë të kryme. Po më dëpë. Ma me që pojnti, me që pojnti të marë, o! Me që pojnti të marë! Ti më dhe më të aksë, o në bërë, s'ka! A dhënë që mësë... A dhënë ti mu me ka në dhe, a dhënë ka zërë t'ja mu në dhe, bro? A dhënë se mundësh? A dhe më sa gjithë se afra këta nga bak? Ska, ska! O, ska, ska se se prishëm të! O, në është poshtë! A, ko i ide, ja? O, së më që prishë! Yes! Prishë më me pëllumë! Zvon! Prishë më me pëllumë! Zvon! O, halëm sa që më kishtonë që shumë në ko! Kësë në gjithë! I s'ka më apito! E që është me dekëme? Mi doha respawn. Respawn. Respawn që të më qëtë të për kjo pildi këtu? Mi doha! Yes! Bëm të i pëtë! Aaaa, shvar! Shvar, hila me! Yes, slive pojtë! Jo, jo, pësa fitove, ku fitove? Jo, pasë, dhe vështë që mëndën. Kërë vështë mëndën, unë ma e fitoren. Unë e hindi që dhe? Dhe, da, o të gëllit për atëm. Që qa boni njeri, qa boni
Ki lut për fitore mos smujte më. Yes, fitore. Do me thon 3-3 fitore, ha? 3-2. Qërë 3-2? A bim se se me ishte fati mund dhe mund me fitore. Ari, bojt 3-3, se 3-2 për mu. Ani 3-3. Ha? Ha? O në bej, ku far nuk ju se mu. Djema, shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, mos harroni të bëni like, koment dhe shihemi. Vini na shihemi më herë. Ciao.